Disa kanë përfunduar më herët e janë mbushur me banor serb, e disa të tjera po presin banor të rinj. Sigur këto objekte të larta banimi, në përfundim e Sipër janë edhe 6 të tilla. Të gjitha këto banesa kolektive janë ndërtuar në lagjen e bushnjakëve në Mitrovicën e Veriut, në një periudhë kohore prej 2 vjetësh. Investimet e Serbisë në këtë pjesë kanë vazhduar e po vazhdojnë edhe tani. I ofertuar nga këtu për të jurës e Ibrit, një ndërtesë tjetër kolektive veç se po shkon drejt përfundimit. Por jo vetëm këto, edhe objekti i Universitetit paralel të Prishtinës në këtë anë është pranë përfundimit të fazës së parë të punimeve. Banorët shqiptarë që jetojnë në lagjën e bushnjakëve thonë se kjo është vazhdimësi e pretendimeve të politikës së Serbisë mbi veriun e Kosovës. Ideja është sa më shumë me u futë komuniteti sërb në veriun e Mitrovicës dhe sa më pak me pas komunitet shqiptar. Për interesa politike, për zotrimin e pushtetit lokal e tjere tjera. Dhe është evident e dim gjithë. Kryetari KMDL-njës në Mitrovic Halit Barani shprejt se për dalim prej sërbëve që jetojnë e ndërtojnë gjdo dit, shqiptarët jetën e tyre bëjnë si refugjat në vendin e vetë. Si ka interesu kërkujna, ta është pjesa dërmus aty në banorve. 1564 familje me 11364 antarë, pjesa dërmus e tyre nuk dihet ku janë. Përkansisht janë refugjat në Republikën e vetë. Të gjitha këto ndërtime që janë bërë e vazhdojnë të bënë janë paleje ndërtimore. Në këtë pikë, kryesuesi i kuvendit komunal në Mitrovicën e Veriut thotë se pritet të merret një vendim. Si kuvend duhet shumë shpejt me miratu një draft rezolut edhe një vendim për planin urbanistik për pjesën veriore. Për këto ndërtime ilegale në vazhdimësi që sërbët i kanë bërë në këtë pjesë me investimet direkte të Serbisë, Ministri Mjedisit Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës Libor Naliu, para disa ditësh ka thënë se atje do të zhvillohet puna tashmë me ligjet e Kosovës. Si pas ti, një ndër problemet kryesore është se deri vonë nuk janë implementuar ligjet e vendit tonë atje.